Einxhel dhe Argjira dihet tani më që kanë një raport të shkëlqyer së bashku, por së fundmi Einxhel ka zbuluar arsyen e përplasjes së tyre. Ajo ka treguar me shaka se fotot e fundit janë bërë shkak për këtë përplasje, por në fund, disa fotot e hajrit ja paska qarë Argjira dhe le të themi se ngjan yll.